Afërsisht qereku europianëve ose 124.5 milion persona ishin të kërcënuar nga varfëria ose rrezikonin të futeshin në programin e ndihmës sociale për vitin 2012, bën të ditur Zyra Europiane e Statistikave Eurostat. Tendenca tregon se ky kërcënim është në rritje pasi 24.8% e europianëve ishin të prekur në vitin 2012, kundrejt 24.3% në vitin 2011 dhe 23.7% në 2008. Ulja e numrit të personave që preken nga ndihma sociale ose varfëria është një nga objektivat kryesore të strategjisë Europë 2020 të Bashkimit Evropian. Në vitin 2012, rreth 17% e europianëve ishin të rrezikuar nga varfëria monetare. Numri më i lartë ishte në Greqi dhe Rumani, me 23% për secilin vend, ndërsa shifrat më të ulta u regjistruan në Republikën Çeke dhe Danimark, me 10%. Eurostati deklaron se rreziku ndaj varfërisë është relativ dhe se niveli i varfërisë varion ndjeshëm nga njëri vend në tjetrin. Ndërkohë Bullgaria kryeson klasifikimin evropian për varfërinë, bëjnë të ditur të dhënat e Eurostatit. Pas Bullgarisë në klasifikim renditen Rumania, Letonia dhe Greqia. 44% e bullgarëve vuajnë nga mungesa të konsiderueshme materiale. Ky tregues llogarit pjesën e njerëzve të cilët nuk mund t'i paguajnë faturat e energjisë ose nuk mund të shkojnë për një pushim një javor.